Po fillojmë incizimin e videos së katërt. Conversation. Bisedë. Listen and practice. Dëgjo dhe ushtro. You are playing well today. Jeta. Ti në pra. You are playing well today. Jeta. Ju po luani mirë sot jeta. I always play well, Tino. Jeta thot, I always play well, Tino. Unë gjithmonë luaj mirë, Tino. Tino, but you don't always win, por ju nuk fitoni gjithmonë. I am winning today. Shikoni pra, win fulja, për shkak zanore, dy vështirësore en. I am winning today. Unë jam duke fituar sot. Tino, you are just lucky, you are for me shkurt, you are just lucky. Ti je vetëm me fat. Jeta, that's right, Tino. I'm lucky today. Ashtu është, Tino, unë jam me fat sot. Mrs. Belegu, what are you making, Luan? Çka jeni duke përgatitur, Luan? Mrs. Belegu, some tea. Ca çaj. Mrs. Belegu, that's unusual. Ajo është e jashtëzakonshme. Mr. Belegu, yes, I usually make coffee, but not today. Today I am making tea. Un zakonisht përgatiti kafe, por sot jo. Sot jam duke përgatitur çajin.